Där du är. Eller samma siprak pantalt hitch. Jag har vetit i ek i pantalt. Episod. Mot podden här, du går ens dumma som mot podden du går in i här. Du lulia te bonari. Në Gjermania se të se konë kësëvë kështë e prashit e dëna, kështë e prashit në për boqe. Partë për prashit, jo, ne. Bura të kështë më për mundë. U kështë të hajde, hajvan, a për dojmë pregu bluqat. Kërë i kajtë punë. Aje, dëna. A të për këtë e kërës të anë e qëta? Niks fërsten, niks fërsten. Hello. Ej, edhe së di englisht, se më kërë e kështë për këtë ju. Vomen from... Ska thot kërë e jote këtë njën të folë kështu, ha? Për she knows it's for show, I didn't po kërë ka e mirë të do në. Di for show, se vëllam, që kanë show, me që kanë për një mes, isha hi me ty life hitch. Kërë e më po të mirë pak, mja dhonë e do nësë më në bonë në tre, isha këtë bashkë me bonë. E, mëse meni të rëzeshë se kërë arbeni folë hu për TikTok me ty. Vesh hajë kërë, vesh hajë kërë me bi. Në Arifat, Sefa, non bir. Arben, kom kuptu, përse, unë di tash se jeti një aktar maj mame. Oh, you know the truth. Ama se ke përqim për... Jam aktar dhe duna, po më po... Se ke përqim për mua e besoj. Më po njëherë në dy gojnë zdu ma shumë, më po në dy gojnë njëherë. No. You look sexy. I look sexy. Nonra, është ta man. Ama për një me, s'kim un pak kërë. A në vishë ondra. Ondra me po s***** bide. Ondra me po. Ej, Gjulina i sen, të mëjnë ardhë. Këpër këtë mirë jebë ta hongë shëp. A e si zemrën. Zemrën. A të shtot këmë ma. O e do në këtë për dojnë ty me zemrën. Dullulia te bunari O, e duna një djallë përdo që mashallah që farë të pëdi O, mirë, mos tuja mo, mos e për men Tuj mashallah hajde hinë gjuj këto I kolla kejtë o e duna, i kolla kejtë Arnuf Gjermania e duna, Arnuf Gjermania Në Gjermania se të se konë Kosovë kështë e prashit e dëna, kështë e prashit në përboqe. Partë për prashit, jo, ne. Bura të kështë e për mundë. U kështë e hajde, hajvan, a për dojmë pregu bluqat. Kërë i kajtë punë. Se nëse e përpemë, ti k***s. Ti shamë a sytë që ti kur i këndasht. Ema e dënë, ja bona njën e kryta njën se ti e mirë, se ti krejtë. Po, shkova në shpithsoj, na. Hajt. Kalzo. Tanje? Hajt, mas du mbajt, bo. Mas du mbajt, dhe skogajnë, dhe. Mas du mbajt, dhe? Të mija se këqyrin. Hina të shpia e do, ne kish mor një astikin, ne kish qitë në tuk, edhe ka shtin gojt atë një astik. Da, dhe? Edhe tha më si prek pantalt hitch, aja vetit i e ki pantalt. E greja, jo të shka thot të ashtë këtë fojtë në lejtë qëta? Aje, dëne! A të për këtë e kërës të anë e qëta? Niks fërsten, niks fërsten! Hello! Ej, edhe së di englisht, se më kërën e shë për këtë ju. Vomen from... Oje, orë shaban! Orë shaban! A të për këtë e? Mo, Allah i le mo, hej! Trus, pra! Ani trusi bëthër e trusi, ku? Ta, shtë të folë, fulle që me përpajet! Leona, ta unë kësha synin Bleona. Leona, I love you, Bleona. Janë zuna ta shtë, a përshet të trikin? I'm gonna follow you, Bleona, oh, baby. Të folë, të e për këthaj englisht. Të Bleona, po të muka më ka do Bleona. Hello, ju me Arben hat speak to me. Mo e dun, aman, mo e dun! Ani tros pra! Ani mos foli mo, heq!